Zgjate. Po shkojna. Në Barcelona. Tregoj vlogut pse ju të ardhë me neve në udhëtim. Me na i gati të dashur sa. Faleminderit. Hola, hola, hola. Ja, ku është miq? Është 30 e ca grad, bisha nuk dorëzohet, do me thonë dhe sa të nxjerr fotot dhe gradë më të forta. S'ka me Ton shanë ditën, ko me... Never have I ever. Yes, që gjendja. Offer official. Offer. Offer, offer official. Offer official. S'kom vlog fare. Kthej sa më gjëra në neve ka. Kthej ka. Përshëndetje zyrtarisht u nisëm. Hala s'ka dalë Vise, my best best friend, nas me problemin, imagjinoje. Veç të parën e kam problem Para se me tani no. s'nolna mu. This is Visi. Dhe Po nisëm unë Visi me mungu në realizimin e ëndrrës së jetës sime. Jena shumë happy që po shkojna. në Barcelona. Po mujna me shoot folje me me për- kallzu. Jena të shku me shoot për afër. Rana së shumë zahë. Ideja jote ka. Rre. Hello. Vlog. Zonën e keni pa në disa sekuenca të vlogut. Në udhëtim jemi une, jo, s'ki qare këtë në Në udhëtim jemi une, Zona, um, Vise, Bonarti, edhe Melisa, Melisa po shpo mungon. tash vjen për pak, shfaqet. E ju kujtohet që ju tash është edhe Melisa, që e Melisa. Ves. Po i buzëqeshur është Vise. Fest. Ku mi gjetës si shtikla është pyetja e sotit. Help me guys, po s'kan qysh me help, se këto kanë me Po dhe këto. Bujda me qëto flok. Duhet me gjetë na i ven me shtikla, se s'kena shtikla mjaftueshme. Po që kjo është të na prish eh, planin e Sa është të na prish, veç është të na përpjetësu pak. Po, besoj kemi me gjetë. Nuk e di a kena me mujtë me gjetë stil me atë bre. Po qëre. Barcelona. Po na vrin që si shtikla. Kështu e tu ma kallzu mu që dy herë për këtej krit. Një me chat GPT i kom lyp ku ka këpuca ma cool e sane, mi ka zeke do opcione të të marrë. So, do të me këshinë në vendin stores. Edhe unë e kam qatë dilemë. E urrej ushqimin në aeroportit, dhe qysh kur nuk ndihesh, veç shten kalori pa lidhje në trup. Edhe unë tosh prap mas 5 minutave, se jetu ngër keq. E marrim ka një kitje. Ciao. Tregoj vlogut pse ju të ardhë me neve në udhëtim. Me na i gati të dashur sa. Pas 500 orëve pritje, më në fund është koha mu nis sa dakam. Jetu na po në Si si refugjat. Është më lotu një sy, s'di sa jetu më bo. Si po ndihesh për këtë udhëtim? Oh, Shumë mirë, pak e emocionu që pe shoh festën të dalë Po. foto. S'është e vërtet kjo, s'është genuine. Që të për kështu për uh, këse cover. Vazhdo, prap. Edhe jena shumë të lumtur që Prap ty o tu të kapre, Po e ke bo me face detect o i motër. Face detect. Ne Exact. kjo. Pa tekst. Mi fjalë të vetme për mu. Kallzoj vlogut sa shumë. Pardon. Po i më kallzu vlogun dhe qërara. Po duhet çdo ditë më jarë kujtu. There must proceed immediately at gate number Këtë krejt jemi nervoz. Vise. Klea, qashtu. Vetë jetu një pa neve. Memoria. Keq si gjendja. Hey vlog, we are here. Shëndet edhe vlogun tjetër. Kush është vlogu tjetër? është visi atje. Kesh të ju tregu që jemi ngri plus unë jam kon me papuqe. Po që pe i gjumit s'don mi folë se është nervoz. Qa ki me këtë le? Lemza, bre. Gjithë në aeroplan janë një vesh, janë një lemz, janë diçka pa më kopë. Të donë. Që tu... Atë kujtohet, atë Që tu preshveshe. Një vesh, më çaj të dalë për aeroplanin desha më rrëzu, se s'më isha me majtë balancën, nuk shkë më thonë. Që të shatë do pika natën, çfarë dhimë se për vlog story time. Story time. Hola, hola, hola. Hola, chiquitas! Era të veti, po jana. E, ta shëroj dhe u të Mirë. Po më hekësh. Neli. Lesa, të pa buk jam nervoz. Që, mos më thuj që mu hako sot. Ajo, mirë. Zana, përshëndetje. S'po ban me pagu. Mreqma. Mreqma se ti den. Good morning! Jemi që në disponim të mirë sot. This is outfit of the day. është pak i pa hekurosëm, po don't judge se ja kom dhonë qikave hekurin. Edhe thjesht është shumë nxehtë për me mani sot. Sot we are shooting for Afer. Sot nuk është tamam dita e kampanjës, është nesër, po edhe sot jemi të dashtë me shku me naj cute spot edhe me bo content për brand. I kom rujt 5 milion inspos, referenca, ideja. I'm excited. Okay, let's go. Përshëndetje. Që do të thonë? Nga flakuni, sa lloj do të marrë rrugën. Edhe ka me kon pjesë e vlogut. Do të jetë së bashku me ne. Edhe po shkojna me hungër bok. Sedaka. Po Sa brava kjo e Sixtit na tha që qysh është mandatory me shku. Po që atë kena më shku. Se na vetja Kosta kemi me brava dojt janë kishe të prej sma. Po dhe që atë jo kampanja. Edhe sot më Edhe sot po shkojna që Ajo atë? këtë është regjia. Vend tepër i madh, si më Ah, thonë okay. Amalfi Coast, Amalfi Positano. Kate, aha, aha. Që se? Okej, okej, okej. E Sot jena të shku të një që është pak më afër, nesër jena një orë Të qaja gjysmë një orë larg. gjysmë. Tani është një tjetër mas asaj është 2 orë larg edhe atje shumë nice. Ato kena më shku të shtunë. Veç na jap. Mos Po fal, na veç kena është edhe kur të ulët. A pse ajo të të na Vlogu. A ne që ma Po, bëni a bip. bën Po, ne- fol mirë për Po vlog. da. S'ka me Ton shumë. ditën po me ase. Ma bëni bip. Blip me. Kjo është pak e trant. Veç Blip me. Unë e lidhë nëse do të në vlog. That's what you have to pay. Ama sot që kena hungër qatë shumë. Jo, unë s'di as të zopa, më duket s'kam hungër. Dje kena hungër në ora 2 e gjysë natës pizza. Me vlog, Pizza dje s'kena Domino's, po të update, po jena konë shumë shumë. Plota dhe nervoz. Gjendja. Situation. Gjendje me qato fails janë 17 fails të porosive që s'na bënë. Kena tentu me porosit 5 milion herë. Do të thonë e bëjshim porosin në një app, dështojke, duke me marrë një app tjetër, dështojke, s'bëjke ja numri, ja emaila, ja... Provum pi hotelit, dështoj. Gjithçka thjesht dështojke edhe në fund e kena marrë ka një pizza të keqa. Garlic bread shikaq. Kena marrë pizza me sugjok në sa von gati 3, 2 e gjysë 2 e gjysë, në tre kena flajt. Ju do kënë si shtikla ma ka ngur. Gabem. Ka i bjen? Knej. Qa ne e knej? A më një po? Veç bëne relocate. Raki? A jena ofër më ofër. Ofër, ofër. Ofër official. Ofër official, pikon fuck. A i bjen? Njëjti bjen, kush me kalu rrugën, apo? Po, tani dole më nej. Ku është Bonardi when I need him? Me këshyr hartën. Bonard ku je? Njek. Qa më pëlqen me folë Bonard. O shumë ti vërë gjithë. I want. Shumë më qenë, kena në mësu. Dreka me lizë kështu ka të me qitë. Po, po da neve. Na dhe neve. Përshëndetje, festa u bo nervoz se i ka hup dita. Po vetë ka flajt dhe 11. Ka flajt dhe 11. Se o dashtë si jam qunis. E, valla, kena gabu. Ose, qoni si one, 8, dilnim po, plani. Nuk keni pa, Takoni me e ne Platonin. visit deri më sot. Ju garantoj. Sa i kam dashur nuk ka dashur me nalje me dhesë, po më shkruaj dika. Qa? E dem fotografen, den edhe kamera. Kamera për njesë me qëto do na... Do na... Me performu që shtu. Se porosita kamera. Provoje edhe shtatë anë. Është pak ma... Na si asë turista amerikan. Travis, bro. Vlogerat, aman. Vlogerat YouTube-it. Me kështu që sa është për shembull. Kena diskutime lidhur me prodhimin, me sane, me tripa. Jena të diskutu, a mja pre kom setet, a mos mja pre. A kena ma shumë qika gjata apo të shkurta? Jo, të shkurta ka ma shumë ato vendim, po a jena të i Kika kitër e gjata. gjata. E kem me gjithë andolla që i mirë. Unë e di vetë nga eksperiencë. Që të dhe të unë pak. Edhe e buka e festës. Po e bukur. Dvo fëmirë. Faleminderit. Shumë shije. Pak si shumë shije. Po anë të po të bëj edhe që shka që të... Qepenole. Hongra për tim, hongra që po inqizaj. S'ka me inqizu më kohë. Don't forget to shop. Qëre, kjo, pusa. These are the struggles. Nuk kena ku mi vjerë. A jena të shku? We are going to Blanes, nuk e di që thuhet spanjollisht, po që ashtu shkruhet. Edhe we are shooting some content for Zana shofa jonë që i gëra pak mirë. Përshëndetje vlogu. Më gjetë një lokacion shumë shumë bukur. Nalë me bo ca fotografi. Insta looking flawless. Stani looking flawless. Me marrë gjithçysh një diferencë në gradim mes esit, emit edhe elit, sa i përket gjatësisë. A ti thon? Second location. With the first dress, guys. Ose ka dalë. I qetet shkollta. Fuck, sa të furta. What a hidden gem. Mu bo pak halakon. E sta përshijet në shkryq aty. Krejt e ekipa knej. Edhe ka pak audiencë krejt njëri tjetrin me kamerë. Ja, ku është miq? Tu prit mu shkarku. Situata. Ej, hello! Mas putori. Oh my god. Wait. Sam. Hey vlog! Kemi ardhë në plazh right now. Uh, është looku i tretë që jena tu e shoot sot. Uh, ka një herë kur ti planifikon senet menon që ki me qa dhe kemi bo 5 milion sene gjatë ditës, po jo. Actually merr kohë ma shumë se sa që ju e menoni. Po, In the block. In the block. nuk e di qa po thot ky djali. Espanja very good. Diçka mirë po thot po besoj. Nëse dini spanjollisht për këtë mani. Ëm, qa kështu ju thonë? Kështu ju thonë që janë të dalë senet tepër nice. Jam tepër happy. Uh, është një nga ditët më të mira të jetës tam. Po një me, s'pe exagjeroj, po jam të e shiju shumë. Jam të më këshyrë krejt bota të folët me veti. Uh, që ky është location i radhës, pritni. Që ky është location i radhës, që atje është Visi me flakon duke pritur. Këtu është Zana, atje kemi Melisën. Dhe kjo është the beach. Oh shit. Mere ves vlogun? Vlogun edhe çantën. Gimme? Po s'ka ka qatë vështirë se ma bëni kiamet. Po. Too late. Oh, kryt e kom bak në shtë në Hajde, shpet. hajde, rrit atë po zo. Hej, jo, ma jo. Pak ma që aty. Qatë tjetërin që me nxo... Do me thonë gjendja. Ndreq që qatë Një, dy, tre, plusone. Diqa. Ma bërë më largu për ishte në kurve urgjent. Jo. Dika. Banojnë s'po muj mo. Ndreq që bese mu po Hajde ndreq me shumë shkojnë mirë. që rëtë që atje në kom. Ku? Dikun ma letë. Dikun ma le. Hikmet, tek Hajde, hajde veç edhe një bresh të thonë gjithë duket që jena të e mes. Hajde bëma na një që ashtu qysh je, me dësh, kap ma si detaj fustanin edhe gurt. Pa ftyrë me buzë. Pa ftyrë me buzë. Jo, të merë do me thonë, si e dek. Po çu pak, çu pak. Me sa të mi po si një foto. Ndreq që mirë, që ndreq që kom. O, sa bukur. Kjo është Violeta. Vlogu. A është të gjiru vlogu? Yeah. Jam të hek shumë. Ti u hangu aty. The things that she does for content. Unë e kam një po ma mirë. Hanging on for dear life. Çat. Give me the vlog. Mm, fokusohu. Hej, këqyrëm lujte. We are going home. Hëngrëm buk, po s'patëm baterin kamerë. Edhe shkum. Let's go! Mirëmëngjes. Today is the day I'm shooting for offer. Është ora 7. Po besoj tashmë e kam përmend që urrej mu që herët, po fuck it. Visi, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi vlogu. A ke Nesa. pushu? Shumë. Unë jam ende s'jam gati, po do Do bëhem bëhemi së shumë shpejt. shpejt. Shihemi, kena Shihemi. Kemi me vozit uh, një orë e gjysë drejt në location. Goca, a jeni gati Hello. për shooting? Yes, we are. Që aty është edhe Melisa, po s'pe kap. Do ma shumë me Stay with Marta. You guys, you can sit up here, have some coffee and stuff. I'm gonna go off with Makeup thingies. Shola more zot. How do you feel? Në Instagram. Apo Festa. How are we feeling? Nuk po dija me vlog ma përpara me telefon, a... Ka, All of it. e shkreta unë. But I'm feeling good. Sa është ora? 9.24, kur bëhet 12, që atër filma me më vërtet dhe bona festa e rëvët. Qëtash s'jam vetja. Jena tu i ndreq flokat. Jemi gati për shoot për E kom thonë e thonë. Hey guys. Edhe bye guys. Sorry. Qysh po nihëm? Shumë mirë po nihëm dhe Keni thonë as keni me marrë vetja. Nuk ka nevojë. Second look. Fest. Hajde. Po të të tepër nice, vetë është dalë tepër nice. Jena tu ngut pak për me mrri timing. Po overall it's looking good. Agua, por favor. This I think is looks beautiful. E kemi kry lookun e tretë. Now we have lunch break. Edhe rikthehemi edhe me tri looks tjera. Veç po shkon të u bo nxehtë e ma nxehtë. E ka nisë tash me u prish me make-up, me flok, me krejt, po më ka mirë s'po vërjet për çudi, po do mirë sot. Visi si pja kalon në xhirime? A i ke ra pishmon që ke ardhë? Pak. Ej, majmun. Po, jemi të ma prish, shkoni falni tema falite qanej. Hajde pak një puthje për vlogun. Kallzoj vlogun për edhe mas shumë të. Jo, kallzoj te. Unë e du mas shumë të të. Këta dët nuk kanë punë, kanë ardhur veç për mu. I dashuri jam dhe my best friend. Që sa të mirë janë. Qëtash ma në fund, jem të hongër buk. We have some squid, kemi grilled prawns. Po hëngja? Ja. Mos më qetën vlog me Jadron. Qi me dojnë vlog me Jadron. Ja, ja, ja. Ku janë? Gjendja, mas një dite shooting, është kjo. Si ato balerina që i hekin këmbë për gipsit. Vlog! Jemi rikthy në dom edhe oh, që pas na pas nevoj mu shtri pak, nuk e keni iden. O kon dita ma e gjatë në botë sot. Do me thonë, prej orës 7 mëngjes, kur jam qu që atëherë. Jo, la para 7 jam qu kanë 6 e gjysë actually. Dhe jemi kthy para një ore, që tash është ora 12. It was a good day. Diqysh gjithë knaqna të bo foto, po që tash është ndjenjë tjetër. Kur pe di që jam të e bo për mu, për brand tamin. I'm so happy. Day 3. Apo? Sa e mirë. Mërkure, ejte, pramte, day 4. Mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Day 4. Shumë keq vlogun. Mirë Mirë mëngjes, e di. Jo, Aha. me folin vlog, edhe veç ma ka ti story që vlog. Ah. Mirë mëngjes, mirë mëngjes, shokën. Veç pak së... Jej. Ora 12. A e të location me një? Që është? Ikim. Gjendja. Edhe për para, ku janë? Jemi të shku në Sitges. Garant është emri tepër gabim. Pre veç Sitges. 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 E mësojnë atë që shkojnë. Yes. Nuk është kesja official official, Është po është e ngjashme, është një nga samples. Dje e kom përmbyll tepër keq vlogun, fakt se kom përmbyll hiq, veç ma ka qitë që dhe SD card është full edhe jom konë qaq e lot, mujta mu qu me fshi sene me ndreq. Tash rikthehem nesër dhe ja ku jam. Është dita e oh shit. Është dita e sot, është sot? Është dita e katërt edhe jemi të dashtë me hongër bukë edhe pas ka ranë. Hajde presim ranë, qa këna me bo? Jena mjaft civilizum, presëm. Can I cut her? Hey! bosh, o bosh, o bosh. Kjo të na shkel kerri. Është 30 e ca grad. Bisha nuk dërzohet, do me thonë desa të nxjerr 80 gradë më të forta. S'po që janë alë. Hajde të na bëjmë. Jemi në lokacionin tonë të katërt sot në Pemishte. Më në fund e kena gjetë një pamtore që po na pëlqen. Jemi për. Ej, a me marrë naj? Jena tu i zgjedh frutat. Sharabi, qa marrë pëlqen. qështu? Këta, a me marrë një boston me marrë qështu? Boston Jo, me marrë që me ka. Ha? Jo i premi për kë. Ai nire qa Qa tha? S'me kanë të vlogut. Se qa tha? Unë e po dëm qëta me majt, me kap... Se një kërkosh këtë frut. Që se fes, që se Që se që se po? fes, që do, që do, ma, E që me majt? po këto, Jo, qa ajo është Shumë shumë. mirë. gjysë që kërë më, kërë më që shtu. So për të shkon me sa, O, urë të kërë këta që i boj. Cold? In the fridge? Yeah? No. Cold. From here. Aqua. Aqua così. Kjo është zemra e Bostonit. Shikoj. Pak, shkop, dy, ose tre vëlla. You can go. Okay, kjo janë shumë jam e keqa, but the dress is out. Guys, që shpo njiheme? Ui, ui, ui. Shto? Yes. Mas sa dit lodhje. Koha pak mu relaksu, me pi naj pije, me hongër naj past, kisha pas qef naj past mirë, diçka naj rigatoni, djeks për shembull, kisha pas qef. Give me the vlog. Ndreqë shpe. Qajo... Qajo që ke pas në kampanjë Dilni goca. Offerofficial.com Shop offerofficial.com. Të tria atë jemi të vesh. Pritje. We're all wearing offer. Pse po a prish vlogun? Qa tha? Ka pritje. Night out me gocat dhe Jam i morën peng. E kom shti me rajt me zër, e kom shti vizën, po ka pas dja më kthy. E kom shti me night, me marrë bilet tre dhe osë mua, jetë më shoh që ke night. Pak. Çfarë mendimi keni për Barcelonën? Sa ju pëlqen? Dhjetë dhjetë edhe pse sen s'ka. A kishe jetu? Uh, unë që vlog i dashur që të jena gjallë, jena shtator, tetor të vitit, qiti vitit jam Barcelona. Që ti vite? Dije që kjo në YouTube Nëse është. Jo me jetu, nja një muj kam ardhë me najt, me këshirë me gjallu. Një mujt bashkë kanë gjitë na gjithë. Zgjate. Është e faktume. Te po kontent. Me Lisa s'kish ardhë me jetu kurr. Me Lisa vetëm Kosovë dhe Veqim Kosovë. Unë e kisha ardhë. Meli. definitiv. Me tatuar. Fjallët me Elisa të me bua TikTokun. Me Elisa. Elisa. Po më kishë s'jena vonë gjysore. Jo, unë që se kena, dhe 15 minuta na presin, 20. Edhe 2 minuta. Dhe që ku jem. Hajde zonë. It's a fit check, guys. Hajde të bëjmë me muzikë këtë pjesë. Nalje vlogun. Po ti bën faktit që po jo përdor për një ma për vlog. Ti më shme qita dhe voice over. S'është folja me voice over. Jemi të luajt Never Have I Ever dhe pyetja ime për juve është Never have I ever Does almost count? A të ka pëlqyer restorani? Disi, disi, kështu. Grass vlog. Bye, have a nice one. Have a nice one. Ora gjysë e notës. Që vrejna që jam pjoft. Që vrejna që jam. Nice one, kur të thënë. Have a nice one. Se po do mija ka bu shtikla. Që shtikla po s'mo thajka. Dhe kjo shtikla Si dhe po të asë një parë me platformë, ej, që po mbaj këtë dhe këto. Jo ndosh ma po. A den që janë njësë fytyra dhe kime shku. Veç kime shku mbrapa disa të ko të ketë kom. Ja, me që të postanu në me libri ka. A të provoj? Ej, po ma një një. Hajde dhe që po provoj. Kape? Kape qëto? Kama dhe qëto. Okej. Erdh shpëtimtari. I madhi. I madhërishmi, i dashuri. Po. O, deka. Hajde, nesja ne. Ves, a të në qamë këtë ke ka? Selanikun. Selanikun. Që tu më kthy prej dikoj do edhe biletë e më janë pas në kohë kena me mojt men që Alright. E kom fustanin lakt. E për një me ka mujtë mu derë diçka, do me thonë është karrika lakt. Shumë sa në me që më jam të thonë, nuk e di pse po keshni. Që ka ndodhë? Ku ka derë dhuje? Moje, ka, ka. Në është atëherë deri nesër. Ju. Buba for sure nuk po vrehet. This is the door of heaven. Qëto xixa po do kom bukur. Kemi. Qëto. No. Po do kënë xixa tua, hec pak, hec, hec. Qërën e sa bukur po do kënë. No, we wanted to ask you if it's possible. Vetëm. Qa po do me vetë? Sorry. Let me start by by telling. Po. She's asking like, does it let me check out this one vlog and I'm telling her I will not ask her this question. I mean, you can ask tomorrow morning if we have the rooms like some rooms ready that in case some people check in. We can give it. Okay, one. we will ask So, in yeah, the just morning. Ask tomorrow morning, but maybe it's not Thank you. possible. Si e normal. Qa të shkon me vetë njërë. Dhe ta bënë edhe si fëmijë i vogël i lartë. Që s'fol vetë. Vete, vete. Vete, sorry. Sorry. Ama si fëmijë dallit që që vllagon. Po në no, që një vet, e thash mi thonë të të vet. Hello vloggers! Hello vlog! Si gjithë shka e bukur, di edhe fundit. Dhe kjo vlimi, po i vjen fundit. Po, gjëja e mirë është që kom marrë shtator me jetu. Me jetu. Kështu që Ja, e kena bu Po planin. mërzitëm shumë. Po të është një ditë tepër e rëndësishme se sot i dalim postet e parë. Edhe basically kallëzohet this whole thing që e në fund të kuptumit. Po jam pak edhe e emocionuar, kisha më thonë, se veç po du me ju pëlqy njerëzve që shumë pëlqen. It's launch. Yes. Launch day. Edhe jam pak e emocionuar. Sa të po të ka, me bo për në fund, me nota me në Jemi ke gringo. Që s'ka që po them që se jo mua. We love you. It's happy tears. Kuptoj plotësisht. Në bashkë ndjej. 100%. Bashkë ndjej se e di sa shumë. Balli tash ndrojmë temë. Kështë temë të Jo, jo. Po hajmë edhe pak, mandej. Se vles. Let's go viral. Can we also have some sauce on the side? Yes. Like the spicy mayo. Okay, okay.